Hidroelektrona e Prizrenit është ndërtuar me në vitin 1929, për ndryshe është quajtur edhe Hidroelektrona Prizrenosja. Në përmjet rrymës që është prodhuar, është furnizuar qyteti i Prizrenit, është furnizuar spitali i Prizrenit, gjithashtu dhe kinemaja centrum që i ka shërbyer qytetit. Në përmjet lumbardhit mirët ujë dhe prodhot energjia elektrike. Projektimi i Hidroelektronës e Prizrenit është bërë nga kompania vieneze që e kanë projektuar Hidroelektronën e Prizrenit. Dhe ka një stil perëndimor, gjithashtu ka karakteristika të rëndësishme si në stilin e ndërtimit. Me 8 nëntor 1979, Hidroelektrona e Prizrenit shëndrohet në muze. Edhe sot, Hidroelektrona e Prizrenit shërben si muze, gjithashtu janë të ekspozuara artefaktet që kanë të bëjnë me prodhimin e rrymës elektrike.